Hei, Islam! Hei, qëndrim! Qënë këmë ukshë? Erdha në gjerime të misionit. Po ka dhe mu më thanë që shtu për s'kesh asë në dreqemës. Ka në dreqem, po s'ke dit me aktivizu të i potalezi, fillim ishtë një dritë që shtu më pati. Edhe po ullna, edhe po të tregoj për emisionin. Emision i ri, më thanë dhe shka, po shëtë një televizor të po të bu, po së një bishë anë tjetë. E, kjo është emisioni ma i ri që jemi të e bon në Gazetat dhe Mës me mua Islamërinën. Shtu pa drita? Jo, me drita, veç është dashtë me edhejz, me aktivizu. Për shamat, su kërë në filma kështu. Veç një poshtë? Pret. Po besoj je i knosën me ndrysimin për të analion e që të dritë se zduhet mu. Qka është emision? Emisioni ty po, ty bon është emision që ka me pas musafire temat ndryshme që kemi me trejtu pak ma ndryshme se tjertë. Edhe mua? Gjëse cili që e ka një rëfim, mundet marrë në karikën e nëzetë musafirit. Kur dhe mjanisë? Së shpejti. Oke, a pjanisë me gjeru direkta? Ves lëndë përgaditna edhe fillojmë. Ke shimi, Islama? Së shpejti. Ajde, tëngë. Tëngë. Të po të bo? Të po të bo. Të po të po të bo. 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 Të po të bo.